Legjon, Dortmund Paris Saint-Germain. Pyetja më e vështirë tamë, e di pse se janë dy skuadrat që eliminuan Milan nga grupi, janë në gjysmëfinale sot. E çuditshme askush nuk mund ta mendonte Esmeralda që Dortmundi dhe Parisi do bënë një rrugtim kaq të gjatë në Champions League. Mbi të gjitha dy skuadrat cilat si vjet padën goxhan ndryshime krahasuar me një vit më parë. Kujtojmë që Parisi lëshoi le të themi gjithë yjet e saj, i largoi nga ekipi dhe e reformoi grupin duke marrë edhe një trajner si Luis Enrique, e jo më pak duke ndryshuar le të themi 60% të skuadrës. Nga ana tjetër një Dortmund i cili gjithmonë ka të njëjtin stil loje me një mbështetje që duhet për t'u admiruar sa i përket tifozërisë dhe në stadiumin e tyre gjithmonë kanë bërë mirë. Këto skuadra janë përballur edhe më parë në fazën e grupeve, siç e thash, ishte grupi i ferrit të kësaj Champions League. Kujtojmë që në Paris, Parisi fitoi me lehtësi ndaj Dortmundit me një rezultat 2-0, mos gaboj. 2-0. Ndërsa ndeshja tjetër përfundoi në barazim. Edhe pse Dortmundi doli vetëm parë. Por kjo, këto dy rezultate që kanë prodhuar në dy ndeshjet e para nuk ndikon fare në këtë përballje. E shoh deri diku Dortmundin më të avantazhuar për shkak se luan në fushën e saj edhe është një ekip i cili aty jep maksimumin. Edhe është një ekip i cili nuk ka presion, nuk ka çfarë humb Esmeralda. Pra ka ardhur deri në këtë pikë dhe deri në këtë pikë për mendimin tim në thonjza Dortmundi ka fituar Championsin e saj. Por nga ana tjetër është një Paris i cili ka disa vite, le të themi ka mbi 13 apo 14 vite që të presidenti i tyre shpenzon edhe vetëm në finale që arritën u mundën nga Bayerni finalen e famshme të pandemisë. Kam përshtypjen që ka treguar historia që në Champions gjithmonë pas disa vitesh hegemonie të ekipeve, le të themi që janë ekipe me traditë në këtë kompeticion, vjen rradha që ndoshta një ekip më pak i avantazhuar ta fitoj. Edhe kam një bindjen time që Parisi, që Parisi është një ndër ato ekipe që po e kaloi Dortmundin, mund ta marrë finalen. Ka një bukurie. Domthon, kjo bukurie është që një Bayer Dortmund finalja fundit, ose më mirë që Champions League e para fundit e Bayernit është pikërisht ndaj Dortmundit. Në një finale të zhvilluar në Londër. Por, për të vajtur deri atje, sigurisht që Dortmundi duhet kaloj Paris Saint-Germainin. Edhe tani, Bayern i Real. Tani, kush është e bukra? Jo, kush është e bukra? Paska rivalitet. Kemi dy skuadra të Bundesligës dhe Esmeralda që kanë dalë në kaqen më të mirë të Ligës Europë, të Ligës Champions. Por, e bukra është që ato kanë njëtë përbashkët. Bayerni, jashtë Bundesligës, jashtë Kupës Gjermanisë. Dortmundi, në krahun tjetër, në qoftë se do të mbaronte Bundesliga sot, Dortmundi nuk do të ishte në Champions League për vitin tjetër, sepse është 5 pikë domethënë nga ajo. Është kjo po të kthehen edhe është jo, është kjo po të përmendur, domethënë, në qoftë se kemi një Bayern që ka dalë jashtë pasaj, kemi edhe një Dortmund që nuk është e kaqja, domethënë te katër më të mira të. Shumë një gjë të vjen asaj. Te katër më të mira të Bundesligës, por jam plotësisht dakord me Ledion kur thotë, shiko, Dortmundi ka fituar Champions-in e vet sepse normalisht Dortmundi tani do bëj dhe pse them që tani janë 50-50. Kap çat kapësh. Pikërisht.